Asta pe aprinde pregătire intern. Aprinde pregătire intern, ce cum îmi stă mie. Kadan, kadan, që a për dhe të i meqëm, Ibrahimi, mur përshem, Rena, Fëna, se jo, Barabatu, dëra e këta, që unë pesh. Ko është bre Fëna? Ibrahimi, Ibrahimi, dhe të shakon vetë Ibrahimit, si shë orëtë me të sërzlot heq, me qatë spira, me mu më kishë e nejta, i kolla jo lidhë me të huj, e njo, për jë është rëndarë ka të pelashkeve aty, pa honë gjithë ditër sa shpë muj, rrë ka për jetë, qa për i dhojnë për banë, kjesh Ibrahima, mirë po. Agregotin të shpia po, në agregotin, këto po. Jo të pipin për rria, se nëse unë të heqë, se e kom shpire në forë, se unë të plët në komitet lija, se unë të e kom sapa. Parlamentar dhe pëtetu, lyta. Hej, a krej ka me për vitë në visantë këna? Ku është krej? Këta. Ku është këta mëri? Depotet. Tua depovis depotet, qëfar krej? Qëta veç? Këtë. Se jo, kanë përnu, kanë përnu jenë përpjek për këtë. Ku që më dhimë që ma shumë më dëke që përri parlament të shpitë të në? Po, që dhe. Ani shka ju ka marrë ku që këj ligjit pesticide, pë. Jo, mëre, këta kanë hargju energji, këta duhet me pestutash. Dhe që farë të hargju një energji për tutna, jënë të pëshushëm, ullë të nërkëm, në pika njësën anë këmë, kanë me të ne që të dinë gjosh, sa hati, kanë me të eshtirë, kanë këtarin. Jë dinë gjosh me ba, po këta me dojnë edhe 15 rinë, pëse a më zhjitën të aferë që e kanë popullin të erë. U di mëra të vikë, mëre të mëndu të rinë. Vet ja kena që i kokërën, tash durën i dinë zhjitë tarëshme. Dinë 2004 që shtatë tërë kina me dëru, vëlla, se vet me dërë të emja këmë që të kukërën. Po, qashtë. Dure një sot dëni, të rrinë të erë. Që vallohi dhe pëtu të të njëri minë drumëre, me këta, Kosova ëra, u dhe së Kosova be, u dhe së beja ëra oja, minë drumë këta, në Rodrëqe po vaki. O, përsha, kryet e nënës, cili t'i vjeni një hama mua betën të erëgjime bërë. Goja të ljumë, goja të ljumë. O, mire ki, se shqiptari, më vend vetin me punu së punën, që je jashtë ku du shpunën. Këto vështin me kënu kongën, qka pëdojnë, na pëbojnë, na pëbojnë, e qka dojnë, na zbojnë, edhe kur bjeshina këtë qashtu e shëpdojnë. E, a di qka pëdojnë për t'jagrojnë një vëllë, qëj, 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 që